As për të zëvendësuar Enver Hoxhën nuk kishte emra, nuk kishte figura, por doli Ramiz Alia pas Ramiz Alis dordhën tjetër dhe partia e punës u bë dhe më madhe. Për të kërkuar largimin e tij. Për të kërkuar largimin se ato po paralajmëron që futet. Nëse nuk do të ketë emra, patjetër që unë besoj që gjithmonë ka. Do të thënë, ka po këta ushtrojnë terror. Pra këta. Nga përshtypja jote për shembull. Kush mendon ti se do nxjerr krye? Ali Mehmeti e ka nxjerr, do të thënë, ka reaguar në formën që nuk do Berisha të reagojë në këtë moment. Sepse Berisha kërkon që si misionari i votës që është ka të drejtën të mbroj shqiptarët përjetësisht, pavarësisht se në çdo zgjedhje unë vetëm do të bëjmë një analizë, e kam pasur dhe në këtë studio, Ali Mehmeti ka bërë aktin. Nuk ka artikuluar. Ja të argumentoj, nuk them asgjë kot. E kam peshuar bile, e kam menduar dhe çpyetje do më bëjë rrugës dhe kam bërë një lloj dialogu me veten, prandaj jam gati për këtë përgjigje. Ali Mehmeti nuk ka nevojë të flasë me fjalë, ka fol me aktin. Dhe ky akt që ka bërë Ali Mehmeti dhe të tjerë dhe pesë të tjerë, Aulon Kalaja, ajo Kuçana që kërkon rinumërimin e votës, këta duke kërkuar rinumërimin e votës, do t'i thyen Berishës, do të thënë kauzën me të cilën Berisha kërkon të justifikojë qendrimin që nuk do gjejnë parregullsi dhe bie poshtë farsa. Ata do t'i gjejnë parregullsi se ata kanë parë videot. Ata thonë dhe Aulon Kalaja, dhe Ali Mehmeti thotë, unë i kam kërkuar KQ-s të më japë pamjet filmike, i kam parë dhe vota ime thonë secili prej tyre është transformuar, është tjetërsuar. Do të thotë që Berisha thotë që nuk e pranon, domethënë që komisionerët e tij kanë bërë, domethënë kanë manipuluar votën, siç ka manipuluar votën sipas Berishës Edi Rama me sistemin e tij, me inxhinierin e tij të manipulimit. Kjo që po kërkon Ali Mehmeti, çfarë do të nxjerrë në pas sipas së? Ja ta shpjegoj. Ali Mehmeti kërkon që ti tregoj, domethënë kërkon të vendosin në vend dinjitetin e tij. Se kur bëhet fjalë për dinjitet, nuk bëhet fjalë vetëm për dinjitetin e Sali Berishës. Do të thënë, kanë dhe të tjerë kërkojnë dinjitetin e tyre që janë në politikë. Dhe Ali Mehmeti dhe Aulon Kalaja dhe kushdo tjetër do të rregullojë raportin e besimit midis vetes si figura politike dhe atyre që kanë votuar. Çfarë mendon ti se çfarë lloj shkeli është bërë këtu te kjo? Komisionerët e Partisë Demokratike, ti bimi shkurt ta kuptojnë dhe dëgjuesit, komisionerët e Partisë Demokratike sipas tyre kanë tjetërsuar votën. Votat e Ali Mehmeti ja kanë dhënë një kandidat tjetër. I kanë shpërndarë, u kanë dhënë majtve, apo i kanë dhënë djathtë dhe do ta shikojmë. Po si kanë bërë këtë në bashkëpunim me kolegët socialistë? Po patjetër, me kolegët socialistë. Bile, po them gjë, kam qenë në studio disa ditë para zgjedhjeve, kam qenë 2-3 ditë para zgjedhjeve, kam qenë në një televizion tjetër ku ka qenë dhe Endri Shabani. Dhe unë duke qenë se kam provojë të vjetër dhe di se si manipulohet vota, kam qenë në terren dhe kam parë, e di mirë domethënë. I kam njoftuar, i kam thënë zotëre, ju të partive të vogla që s'keni as komisioner, as vëzhgues në tavolinat e numërimit, do keni kujdes se partitë më dha bien dakord dhe i thonë votën e këtyre partive të djatha të vogla ta kalojmë këtu tek ne dhe votën e partive të vogla të majta ta kalojmë tek ju. Dhe bien dakord, dhe gjejnë dakord. Ata siç bien dhe dakord që me urë partie duhet favorizoj X-in në dëm të Y-it dhe ju kemi dhe ne kemi marrë një rekomandim partie për të favorizuar X-in. Atëherë ç'a bëhet? Bien dakord dhe vjen vota për Orlandin, e marrim e çojmë tek XY. Kjo është bërë. Pse Berisha nuk e do këtë? Dhe pse partia nuk u jep firmën atyre? Nuk u bën kërkesën që të duken pamjet filmike. Aulon Kalasi ja kishte bërë kërkesën me sa pash në media, partia e legalitetit. Pse? Sepse thash edhe një herë që Berisha thot, ata që vjedhin dhe manipulojnë, ata që vjedhin, se duhet kërkesa nga partia. Kështu e ka kodi zgjedhor. Që ka bërë posa Ali Berisha me Edi Ramën. Tani, çfarë ndodh? Berisha thot, ata që manipulojnë rezultatin dhe kanë deformuar vullnetin e qytetarëve shqiptarë është vetëm Edi Rama dhe makineria e tij. Ne të tjerët jemi të pastër. Dhe në rast se këta zbulojnë që komisionerët e numëruesit e Sali Berishës dhe numëruesit e Edi Ramës kanë dakord që të favorizojnë nga PD-ja një kandidat X dhe nga PS-ja kandidatin tjetër në dëm të kandidatëve të tjerë, atëra procesi bie dhe kauza e Berishës bie misioni i Berishës. Dhe po ira misioni i Berishës, s'ka më gojë të flasi para askujt pastaj që të thotë që unë do të qëndroj si misionar në krye të partisë, se ka rënë misioni. Ai s'ka bërë mision, s'ka kryer misionin e tij kushtetues brenda partisë vet. Dhe të garantoj që nuk e kanë bërë. Sepse se kanë bërë kandidatët po e bëjnë për të drejtën dhe dinjitetin e tyre. Jo se po mendojnë ka gjatë që nëpërmjet këtij akti kjo është analizë. Rrëzojnë Berishën. Po ti
Po ti pyesësh, ata thonë jo se bëjmë për këtë gjë. Milon dëgjova këtë Kuçanën që vazhdonte thoshte që Berisha është i pazëvendësueshëm, është lideri Kuçana, kjo Iliana Kuçana. Kandidati e Durrësit dhe thoshte unë dua ta hap atë për dinjitet, për të parë votën, për të mësuar që mos të tjetër shtohet votat, për të dënuar sipas kodit ata që kanë vënë dorë mbi votën e tjerë. Dhe unë habitem për një gjë, se komisionerët ose numëruesit nuk e kanë përshtypjen, nuk e kanë njohur kodin zgjedhor, sepse Partia Demokratike, të paktën nuk e di Partia Socialiste natyrisht ka qenë organizuar, është organizuar. Partia Demokratike është një organizim total. Sidomos pas krizës së brendshme, pas sherrit të madh dhe pas atij bashkimi gjasme artificial që u bë, Partia Demokratike është krejtësisht e çorganizuar. Nuk e kam parë ndonjëherë Partinë Demokratike të futet kaq e pa organizuar në zgjedhje, madje as 97 nuk ka qenë futur sepse të paktën e kishte struktura dhe në atë kohë njerëzit e Partisë Demokratike kishin besim dhe entuziazëm që shumë shpejt do të mbarojë kjo situatë dhe kishin shpresë, ndërsa sot s'kan dhe shpresë. Ata vjen komisionerët aty për të marrë 30-40 mijë lekëshin, janë krejtësisht pa trajnuar dhe nuk e kanë iden fare se ka penalitete, jo vetëm kaq, po KQZ-ja në mënyrë të rastësishme me short mund të hapi kuti vetë pa i kërkuar partitë politike fare. Dhe do ta bëj këtë proces KQZ-ja, edhe pse i kërkojnë partitë politike. Dhe aty mund dal X komisioner, Y komisioner, Z, beta, të cilët kanë tjetërsuar rezultatin. Dhe ata dënojnë. Ti je shumë i drejtë për drejtë dhe unë po habitem në fakt që ti nuk po më jep emra kur unë po të kërkoj. Po më thuaj edhe ti në një emër se unë me thënë drejtë nuk kam. Jo, unë jam për të dhënë emër, nuk jap unë emrat. Mund të më kujtosh edhe them bën apo s'bën. Me nuhatjen tënde për shembull, kush mund të dalë kundër Berishës? Në këtë situatë, nisur dhe nga kërcënimi që ju është bërë atyre, do e thënë kur i tha që do t'u zëmbe me dru, se kështu përkthehet mesazhi i avokatit të familjes Berisha. Tani është Berisha, po është djali Berishës, këtë nuk di ta them, kush ja ka thënë këtij ta thot. Por dikush duhet bëj distancimin prej saj. Dhe nëse s'bën distancimin, do të thotë që çështja është shumë serioze. E di pse ata nuk duan të ketë zëra brenda, nuk shqetësojnë shumë ata për votën e për kodin e për kushtetute, për statut. Jo. Ata kanë problemin me gjykatën. Sa po ka filluar, u përcaktua dhe trupa gjykuese që do të marrin në shqyrtim, do të thënë dosjen Partizani, dhe ata nuk kanë më, do të thënë nerva tani të durojnë më presionet të brendshme nga partia, ku e kanë hallin ata dhe ku e kanë hallin demokratët. Halli atyre i familjes Berisha nuk ngjan fare me hallin e demokratëve, s'ka lidhje fare. Demokratët duan të vinë në pushtet, duan të gjejnë atë hapësirën e tyre si qytetar, se të dorës së parë në këtë vend, se janë të përjashtuar nga qeverisja socialiste. Meqense e përmendë procesin e gjykimit, ke pritshmëri? Për çfarë? Ndërkohë që po flitet shumë edhe gjyqtarja kryesuese që rezulton e afërt me deputeten demokrate Andja Ulliri etj. Ke pritshmëri për procesin për Berishën, them, meqense e përmendë. Patjetër që kam pritshmëri, unë dua për Berishën dua që drejtësia të jetë e drejtë. Do të thotë të jetë e vërtet, të mos nxitet as nga emocione pozitive, as nga emocione negative, as nga zëra që duan dënimin e Berishës dhe as nga zëra që nuk e duan dënimin e Berishës. Ajo duhet të japi Berishës të bëjë një gjykim të drejtë, sepse do të jetë në fokusin e gjithë opinionit publik, do të jetë nga gjyqjet më të rëndësishme të ndodhura ndonjëherë në Shqipëri. Kam përshtypjen që pas bllokmenve dhe arrestimit të Fatos Nanos, ky duhet të jetë gjyqi më i rëndësishëm që ka ndodhur në Shqipëri ose do ndodhë në Shqipëri, por gjithsesi nuk kemi vetëm një shkallë të gjykatës. Edhe sikur gjykata e faktit mos jetë në lartësinë e dur, kemi edhe shkallë tjera të gjykatave. Dhe sikur të mbaroj brenda vendit, Berisha natyrisht do ta çojë edhe, siç ka thënë, edhe në gjykatën e Strasburgut nëse do dali dënuar. Ndërkohë, të mbetemi pak këtu tek Jurita Tabaku, them unë, se e para njëherë është sulmuar fort, ka bërë dhe reagim këto ditë nga Adriana Kalaja, ndërkohë që shumë zëra për shembull e flasin edhe si një kandidaturë e mundshme për të pasuar Berishën. Si e shihni ju Jurita Tabakun? Se edhe nuk është në rreshtin e Berishës. Në parantezë po them këtë, që unë mendoj se lider i jashtëm i Partisë Demokratike dhe i opozitës shqiptare, që ta trondis politikën shqiptare, ta bëj që Edi Rama ta marrë seriozisht politikën, sepse sot nuk e merr më seriozisht, sidomos me këtë rezultat që ka marrë, me parlamentit do tallet, dhe do duhet të jetë personi i cili do guxojë sot dhe di dalë përballë Sali Berishës.
Nuk them që ta hapi luftë brenda Pra Partisë kushdo që ta bëj këtë ju e shihni si kushdo që do të guxohet i thotë kundërshtarin e denjë të Edi Ramës. Zoti Sali Berisha. Ti thot Zoti Sali Berisha. Juve ju ka mbaruar mandati të qenurit kryetar në bazë të statutit. Mund ta bëj këtë Tabaku? Prit. Pastaj vim aty te emrat. Flas në paraparimin një herë. Po. Që ta marrin vesh ata që na dëgjojnë se si mund të operohet dhe si mund të lartësohet opozita. E din këtë gjë në teori dihet. Ka një gjë. Ajo duhet dalë kushdo qoftë, duhet dalë dhe të thotë ti e ke mbajtur peng Partinë Demokratike ose le mos ja thot me këtë gjuhë kaq të ashpër sa që them unë. Le t'ja latoj, t'ja ëmbëlsoj, t'ja bisedoj, po thelbi ti jetë ky që Berisha është në krye të Partisë Demokratike në mënyrë të paligjshme. Tani dhe sa kohë të duhet ty që të vërtetosh masakrën zgjedhore, siç thot Berisha. 1 muaj, 2 muaj, 6 muaj po, në momentin që ta mbarojmë do vëmë mjafat, në momentin që mbaron grumullimi i fakteve, prezantimi i tyre dhe vijnë apo s'vijnë reagimet pastaj. Nëse vijnë reagimet, ti dënojnë zgjedhjet shumë mirë, aty ti ke marrë legitimitet. Se në një formulë brenda, në një institucion brenda partisë që për raste të tilla që të gjykoj ka legitimitet Berisha për ta quajtur masakër elektorale dhe për të vazhduar të shkelë statutin, nuk ka. Pra të flasim siç janë rregullat e demokracisë, që bazohet në institucione. Por në rast se vjen Berisha për 6 muaj, bie fjala, merr nga Parlamenti Evropian, nga Departamenti i Shtetit, nga gjykata shqiptare, një përgjigje, një feedback të tillë pozitiv, që është në të njëjtën valë me Berishën, që i konteston këto zgjedhje, atëherë po Berisha ka drejt. Dhe këtu pastaj diskutimin e gjejnë demokratë me forumet e tyre nëse do duan të vazhdojnë me Berisha apo jo.